Por të gjitha ta turistë të huaj apo edhe tjerë të cilët sa kanë kaluar pikën e kalimit kufitar të hanit të hotit për të ardhur në Shqipëri, qyteza par që prezentuat në vëndin ton është Bajza, qëndra e njësis administrative kastrat në bashkin malsi madhe. Dhe realisht, nëse në qëndrë të Bajzës, vjetre një mjedisi pastor dhe rrug të vizuara, pra me një sinjalistik të prenueshme, ajo që bje në sy, madje e prezenton vëndin ton as pak mirë në sytët huajve, është hyrja në qëndrën e bajzës, rukë të degraduara, qka dë thot se vetëm emri i ka i tjil, por e vetëm kaqë në këto mjedise. Tashmë lulzojnë edhe grumbujt me meturina dhe mbetje inerte, qka bën këtë segment rrugur në hyrje dhe qytese së bajzës vërtet të mjeruashme dhe për më tepër alarmante për drejtusit e rinjë të njësis administrative kastrat dhe pse jo edhe të bashkis malsie madhe. Ky realitet i dyndjes së mbetjeve inerte dhe mbeturinave në hyrje të bajzës, si edhe të në përmjet kamerës e Star Plus Televizion, me siguri që do të duhet të të zgjoj edhe nga gjumi letargjik sektorin e shërbimeve në e bashkin malësi e madhe, për të kujtuar se edhe bajza dhe kastrati në tërsi janë pjesë e malësi së madhe.